Fat në dashuri. Edhe për ne lindin dashuria. Krejtësisht ishim kompanjohë në njëri tjetrin. Por shpejt e gjitha u shëndruan në dashuri që do të tjetë arme të gjatë. Gjithçka nisi nga zeroja dhe rrugton për mrekulli me pafundësi. Jemi dy të ri që kemi mundësi për çdo gjë. Prandaj, dashuria që u lijua më shumë mund është duke e në nga pa sigur, sepse themelit ka të thella. Ne, dashurin tonë e lijuam më shumë kujtes dhe mbetit të gjitha me dashuri. Të gjithë tonë, kur diçka nisë të dashuri dhe me shumë besim në njërë tjetin, atëherë gjithë që ka shkon ashtu si duhet. Tani e lajon ka ndryshuar, por për mirë dhe pikërisht jemi unë dhe ti që jesë son i dhamë kuptim, i dhamë mundësi për të jetuar, ashtu si ka hije. E shoh që shumë shok të mi e ka në lakmit të shurit ton dhe shpesh ton, e si sigur edhe dhe ne kishë shfafantet. Por ajo që kam vrejtur është se fatin dërdohet vetëm me mund dhe dashuri. Sot nuk mund të ndërroj me asë në bëbë, sepse jemi më shkrenjë të atë mua. Jesi një urat se cilës asë njëre nuk i mbën bëtimi. Ti je gjysh ma ime, që sa herë vëmi bashk, ti jojnë me tërsi të mrekueshme dashurin ideale.